Për shkak shtrejtimit të rrymës, shumë kompani rrezikojnë të mbyllen, me çka do të humben edhe shumë vende pune. Kështu paralajmëroi nënkryetari i Odës Ekonomike Zoran Jovanovski. Sipas tij, qeveria duhet patjetër të gjejë zgjidhje që sektori i biznesit të mbijetojë. Pred meni imam konkretni podatoci za smetkata za struja za jedna kompanija členka na komorat. Iako vo juli godinava kompanijata potrošila nešto pomalku struja od juli minatata godina, сметката за струја годинава е скоро 6 пати поголема во однос на ланскиот јули. Лани за јули платила околу 1 милион денари, годинава за јули 6 милиони денари. Прашањето е кој бизнис ќе го издржи ова и до кога? Јовановски поашто кујтој се чешја е чмимит të енергјис електрике нук është актуале ветам тане, por është e rëndësishme edhe për të ardhmen, shtoj se çmimi i energjisë elektrike për kompanitë e vendeve tjera të rajonit është më i ulët se i yni dhe kjo i bën kompanitë tona jo konkurruese. Da zejem eden jednostaven primer. Da pretpostavime deka vo site zemi od našiot region ima po една firma koja što proizvedua ist proizvod i tije firmi si konkurirat među sebe. Ako pretpostavime deka site tije firmi imat ist trošok, за сите ставки што ја градат цената на тој производ, освен кај ставката што е цена на електричната енергија, тогаш производот на македонската компанија ќе биде најскап и најмалку ќе се продава. Според расположливите податоци од разни извори, цената на струјата за компаниите во сите други земји од регионот е пониска од нашата и тоа ги прави нашите компании ценовно неконкурентни. Duke ju referuar të dhënave nga regjistri qendror, Jovanovski theksoi se në vitin 2021 janë fshir 6.995 persona juridik, ndërsa në vitin 2022, sipas të dhënave të publikuara aktualisht, janë fshir 5.324 persona juridik. Oda Ekonomike kërkon që propozimet e tyre që tashmë disa herë kanë shpallur të shqyrtohen, por edhe të pranohen. Sa i përket masave të qeverisë për kursim të rrymës, Jovanovski tha se askush nuk duhet t'u thot kompanive se duhet të kursejnë.